Draft buxheti I shtetit për vitin 2025 është prezantuar në konferencën e kryetarëve duke I hapur rrugë diskutimeve në komisionet parlamentare për gjatë muajit në vijim. Në prezantimin e bërë, Ministri I Financave Petrit Malaj I theksoi se fokusi do të jetë ruajtja e parametrave fiskale dhe ulja e borxhit publik. Për vitin 2025, buxheti do të bazohet në përputhje të plot me objektivat tona kryesore të politikës fiskale, duke synuar të kufizoj deficitin e përgjithshëm buxhetor në 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto dhe të ruaj një bilanc primar pozitiv me qëllim për të vijuar më tej me uljen e raportit të borxhit publik ndaj prodhimit të brendshëm bruto dhe sipas pritshmërive tona aktuale ai do të jetë poshtë nivelit 56% të prodhimit të brendshëm bruto. Për sa I përket perspektivës ekonomike, në skenarin ton bazë të programit makrofiskal për vitin 2025, parashikojmë një rritje ekonomike prej 3.9% me një konvergjencë graduale drejt normës potenciale prej 3.9% edhe për periudhën afatmesme. Kjo rritje do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi privat, ashtu dhe nga investimet tona totale në ekonomi. Sa I takon shpenzimeve, Ministri I Financave theksoi se buxheti arrin në 8.2 miliardë euro, me një rritje prej 514 milionë euro, krahasuar me 2024-ën. Për vitin 2025 janë parashikuar të shpenzohen 822.7 miliardë lek, ose 31.4% e prodhimit të brendshëm bruto, me një rritje në vlerë absolute prej 51.4 miliardë lek, krahasuar me planin e rishikuar të vitit 2024. Do të vijohet me financimin e një vëllimi të konsiderueshëm investimesh publike, prej mesatarisht 6.1% e prodhimit të brendshëm bruto, për gjatë periudhës 2025-2027, të cilat përqendrohen në financimin e projekteve me rëndësi strategjike dhe të lidhura me planin e rritjes të bashkimit evropian. Ministri I Financave theksoi se në objektivat e projekt buxhetit 2025 janë ruajtur parametrat makroekonomik fiskal që garantojnë një rritje të qëndrueshme afatmesme dhe si e tillë, sugjeroi që gjatë diskutimeve në komisione, çdo propozim për rritje të mbështetjes buxhetore të mbajë parasysh parametrat makroekonomik fiskal mbi të cilat është bazuar ky buxhet.